Shumë vende në mbar botën kanë tradita unike të mëngjesit. Në Lyon të Francës, njerëzit zhyten në ver nga ora 9. Në Van të Turqisë, është një zakon të shijoni një mëngjes me 9 pjata, por në Bavari, njerëzit janë përpara, pinë bira dhe hanë salcice të bardha. Një vajzë vurst është më shumë se një vakt, është një justifikim për një takim jo zyrtar, thuhet nga deklarata në menu. Por si u krijuan salcicet e bardha? Historia më e njohur për origjinën e salciceve të bardha është se ato u shpikën rastësisht. Në vitin 1857, kuzhinieri i ri i menut, Sepp Moser, i mbaruan zorët e deleve për salciqet e tij, kështu që ai përdori mish deri. I shqetësuar se mund të shpërtheni në skuqje, Moser vendosi t'i zjej për rreth 10 minuta, një taktikë që dha rezultat. Sot është një nga ushqimet më të njohura bavareze dhe është një nga gjërat e para që vendasit do thonë ta provoni.